Duke folur para samitit, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani tha se Serbia po planifikon sulme të reja ndaj Kosovës. Këto janë alarme që duhet t'i marrim shumë seriozisht dhe të veprojmë si t'i parandalojmë në mënyrë që Serbia të mos lejohet të më ta destabilizoj rajonin ton, ka thënë ajo. Osmani theksoi se Kosova ka qenë viktime një organizimi të financuar nga Serbia kundër Kosovës, ndërkohë që shtoi se Serbia organizoi, financoi një sulm kundër Republikës Kosovës. Ne po vazhdojmë të presim që Bashkimi Evropian të marrë masa kundër Serbisë për këtë sulm, sepse ata duhet të mbajnë përgjegjës. Përgjegjësia dhe drejtësia duhet të jenë parime të paqes dhe sigurisë në rajon. Paqja dhe siguria janë parakushte për rritjen të ardhmen e përzierimin, ka thënë presidenti Osmani. Vjosa Osmani ka thënë gjithashtu se nuk bëhet fjalë thjesht për një grup njerëzish që morën armët nga fabrikat, por bëhet fjalë për një orkestrim dhe organizim të bërë nga institucione shtetërore të Serbisë. Presidenti i Kosovës tha se ato armë që përfunduan në duart e terroristëve me 24 shtator që u përdorën kundër Kosovës, pas një kohe mund të përfundojnë në Bruxelles, Paris apo kudo tjetër. Për mes këtyre terroristëve, prandaj, thot Osmani, duhet një luftë e përbashkët kundër sulmeve të tilla. Për fat të keq, Serbia ende udhëhiqet nga njerëz të cilët dëshirojnë të kthejnë rajonin tonë në vitet 90. Ne nuk duhet të lejojmë që një mentalitet i tillë, një logjikë e tillë të triumfojë. Prandaj, ne po punojmë me partnerët tanë europian që të rritet siguria në Kosovë, sidomos aspekti i sigurisë rreth kufijit me Serbinë. E dyta që të hiqen masat ndaj Kosovës dhe të ketë masa ndaj Serbisë për shkak të agresionit që është kryer me 24 shtator. Për fat të keq, deri më tani nuk ka pasur ndonjë veprim, e nëse vazhdohet pa asnjë veprim, atëherë Serbia do ta marrë këtë si nxitje, ka thënë Osmani, duke shtuar se Serbia sipas saj po planifikon sulme të reja. Presidenti i Kosovës është pyetur edhe për çështjen e themelimit të asociacionit. Osmani ka thënë se emisarët me 21 tetore kanë propozuar një draft për komunat me shumicë serbe dhe si drafti duhet të shkojë për verifikim në gjykatën kushtetuese. Osmani tha se nëse është në përputhje me kushtetutën, nëse se krijon një nivel shtesë të qeverisjes dhe s'ka rrezik për Republika Srpska të dytë, atëherë sigurisht që Kosova do ta themeloj. Presidenti ka thënë se ata që e kanë shkruar draftin kanë thënë se asociacioni se bën asnjë prej këtyre, por thot se vetëm gjykata kushtetuese mund të japë një konfirmim të tillë. Sigurisht marrëveshja e Brukselit përfshin edhe implementimin e marrëveshjeve të kaluara, ka thënë zonja Osmani.